Ndërsa ne shikues të nderuar do të vazhdojmë me intervistën për sot. Tashmë kam në studio zëvendës ministrin e parë të bujqësisë, zotri Vesel Krasniqi. Mirë se vini, zotri Krasniqi. Mirë se vini. Atëherë, para 2 ditësh ishte një mbledhje e përbashkët mes 2 qeverive, ku ishin pjesëmarrës në nivel ministror të gjithë përfaqësuesit e 2 qeverive shqiptare. Si shkoi ky takim? Po, ka qenë data 27 nëntor, një takim i 4 me radhë i 2 qeverive të asaj të Shqipërisë dhe të Kosovës, i cili organizohet me bashkëtas të 2 vendeve. Ka qenë takimi është mbajtur në Korç, me të vërtetë ka qenë një takim madhështor, një takim frydhënës me shumë marrëveshje, me 12 marrëveshje të lidhura që kontribuojnë në të mirën e vendit dhe sigurisht do ndikojnë në politikat e të 2 vendeve për vitet tashme. Zotri Krasniqi, para se të ndalim dhe të flasim për marrëveshjet që janë nënshkruar mes 2 qeverive shqiptare, sa janë të mirëseardhura mbledhje të tilla dhe kur mund parashihen të ketë edhe të radhës? Po, këto marrëveshje sigurisht që e thash janë me një rol dhe me një rëndësi shumë të madh për të 2 vendet, sepse ne tani gradualisht si 2 vende fqinj, tash do të më thonë, s'po mujmë me thonë si 2 shtete, sepse ne jemi një komb, gradualisht po afrohemi me gjitha fushat të 2 vendeve. Unë mendoj që rëndësi e veçantë ka qenë këto marrëveshje të cilat në një mënyrë tjetër edhe me legjislativ afrohen edhe më shumë si me kultura, si me zhvillim ekonomik, si çdo fushë tjetër e cila do të ndikojë dukshëm në të ardhmen të qytetarëve të 2 vendeve. Zotri Krasniqi, nëse ndalim në thelb, njëra nga marrëveshjet e nënshkruara është edhe ajo që është bërë mes juve dhe ministrit të bujqësisë dhe zhvillimit rural në Shqipëri, zotri Niko Peleshi, bëhet fjalë për një bashkëpunim teknik dhe ekonomik në fushën e bujqësisë. Çka parashihet konkretisht? Po, unë duhet të theksoj që ishte në nivelin e zëvendës ministrit për shkak të pamundësisë të ministrit të Rikalo të marrë pjesë në takime të tilla. Për mu ka qenë vërtet nder dhe kënaqësi që ta përfaqësoj Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural në një ambient të tillë dhe të jem pjesë e nënshkrimit të një protokoli që ka për qëllim një bashkëpunim teknik dhe ekonomik në mes të 2 vendeve. Këtë rast duhet të shfrytëzoj rastin edhe të para juve dhe para qytetarëve të them që kjo ka qenë për mu hera 2 në takim me Ministrin e Bujqësisë, paraprakisht ne kemi pas takim edhe para një muaji, ku kemi diskutu edhe kemi marrë vendim që të formojmë grupe punuese për implementimin e të gjitha marrëveshjeve dhe memorandumeve të cilat kanë ekzistuar. Ne kemi një marrëveshje që është lidhur në mes të 2 ministrive në vitin 2015, e cila nuk ka lëvizur fare, nuk është implementuar nga asnjëna palë. Jemi dakordu që të ngrisim grupe punuese nga 4 antarë për secila unë, ta formoj ekipin e vetë dhe të qasemi në gjitha fushat të cilat ne kemi arrit marrëveshje apo memorandume, të zbatojmë ato edhe në praktikë. Kjo e radhës protokoli i cili kishte të bëjë me një bashkëpunim teknik dhe ekonomik në fushën e sigurisë ushqimore, sigurisht, ka të bëjmë me njohjen bilaterale të certifikatave veterinare për të gjitha llojet e kafshëve të gjalla për therrje të menjëhershme ose mbashtim. Njohje bilaterale të certifikatave veterinare për produkte me origjinë shtazore, jo për konsum human. Pastaj njohjen bilaterale të certifikatave veterinare për të gjitha produktet me origjinë shtazore, që janë nga mishi me produkte me bazë mishit, qumshit e tjera. Po ashtu njohje bilaterale të rezultateve të planeve të monitorimit të mbetjeve të pesticideve me produkte me origjinë bimore. Unifikimin e të gjitha dokumentacione për produkte me origjinë jo shtazore. Pastaj njohjen bilaterale të raportit të analizave të laboratoreve të referencës të autorizuar nga autoritetet kompetente të 2 vendeve. Njohjen bilaterale të listës operatorëve të biznesit të ushqimit,
të regjistruara dhe të aprovuara nga autoritetet homologe. Këto ishin disa prej pikave që përmban protokolli i nënshkruar nga të dy ministrat, e sigurisht që ka edhe çështje tjera të cilat më pas formimit të këtyre ekipeve punuese, sigurisht do të fillon edhe implementimi. Ne do të kemi edhe në të ardhmen e afërt takime në mes të dy ministrive për implementimin e këtyre nënshkrimeve protokollit, memorandume, marrëveshje tjera. Pra, fillimisht ajo çfarë duhet të bëjnë dy shtetet është që të formojnë grupet punuese për një implementim të kësaj marrëveshje që është bërë. Ku gjendet Kosova në këtë drejtim? Ka filluar që të bëj planifikimet rreth grupeve punuese? Unë thash vetëm për Ministrinë e Bujqësisë që jemi dakordu të dy ministrat, që ta formojmë grupet punuese nga 4 anëtarë secila anë, edhe të qasemi secilës pikë veçmas edhe të implikojmë përmes dokumentacioneve shtesë, sigurisht, edhe të fillon në zbatueshmëria e këtyre memorandumeve dhe protokolleve të nënshkruara. Nëse flasim në tërësi për bujqësinë dhe për raportin që kanë dy shtetet fëqinje që janë Kosova dhe Shqipëria, si ka qenë deri më tani raporti, qoftë marrëveshjet mes dy ministrive ose dy qeverive shqiptare në sektorin e bujqësisë? Po nga ajo që nga kaluar nëse kthehemi, nuk është që nuk ka pasur një bashkëpunim apo një vullnet për bashkëpunim mirë, po gjithçka që është arritur deri më tani shumë pak është implementuar në realitet. Kështu që mendoj që tani ka një gatishmëri nga të dy anët, një gatishmëri të shtuar që të gjitha ato marrëveshje e protokollet të cilat janë nënshkruar të zbatohen në përditshmëri. Ne dimë edhe të kalumen që edhe pse kemi pas ndoshta në marrëveshje, faktikisht ka pas barriera dhe probleme në dogana për produkte të ndryshme, siç ka qenë patatja e tjera. Ne mendojmë se të gjitha ato probleme, ato që kanë ekzistuar në të kaluarën në mes të dy vendeve, sigurisht me nënshkrimin e këtyre protokolleve, marrëveshjeve dhe formimin e grupeve punuese për implementim, do të evitohen të gjitha pamundësitë për zbatueshmëri. Zotër Krasniqi, e di që ju ka ndoshta pak kohë që jeni vënë detyrën e zëvendësministrit të parë dhe pak kohë dhe me formimin e qeverisë, por shiquar në tërësi ndoshta nga ato çfarë keni parë deri më tani, Ministria e Bujqësisë dhe marrëdhëniet mes dy vendeve, sa kanë pasur reciprocitet në këmbim të mallrave, qoftë në eksport, import mes dy vendeve? Po, është e vërtetë që unë tani ka 2 muaj që jam në këtë vend pune, nga ajo që unë kam skanu gjendjen edhe nga rrivat që kam marrë, po edhe si qytetar i Kosovës, sigurisht mund të them që deri më tani ka pas shumë pak bashkëpunim në sa i përket produkteve të dy anshme. Shumica deri më tani e di mirë gjithë opinioni publik që kryesisht të gjitha produktet importohen shumica nga Serbia. Ndërsa eksportet tona dihet që kanë qenë për produkte bujqësore, kur flasim, kanë qenë të pafavorizuara në raport me vendet fëqinj. Në këtë rast me Shqipërinë ka fillu më vonë, kemi do të thotë edhe produkte që eksportojmë, po kemi edhe produkte që importojmë nga Shqipëria, po jo në nivelin e kënaqshëm dhe në nivelin e kapaciteteve të dyja shteteve që kemi. Nëse flasim për bujqësinë në tërësi dhe ministrinë që tashmë ju vetë përfaqësoni, Ministrinë e Bujqësisë, cilat janë ato plane objektiva për bujqësinë në Kosovë? Po, Ministria e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural e Kosovës, nëse kthehemi pak mbrapa nga viti 2012-13, kur ka pas kjo ministri një buxhet për 300-350.000 euro, tani ka 60 milion euro. Nëse kthehemi, do të thotë vazhdimisht qeverit edhe në të kalumen, po sigurisht edhe ne tani edhe në të ardhmen fokus veçantë do t'i kemi te Ministria e Bujqësisë, për shkak se nga plani strategjik zhvillimor ne shohim se është mundësi prej mundësive më të mira nëse ne investojmë në fushën e bujqësisë për më orë deri te hapja e një vendit të punës. Kështu që nga kjo
gradualisht prej vitit në vit ka pas një ngritje të buxhetit për Ministrinë e Bujqësisë. Edhe tani nëse flasim për vitin 2017 ka pas dikon 47 milion euro vetëm për subvencione dhe grante, ndërsa ne mendojmë për vitin 2015 që ti kemi 50 milion vetëm për grante dhe subvencione. Po ashtu në të ardhmen mendojmë që këto grante, këto subvencione të rriten edhe akoma dhe më shumë, për shkak se nga rezultatet, nga analizat që kemi, statistikat në teren flasin që kanë ndiku pozitivisht në zbutjen e papunësisë edhe në futjen në punë të tokave djera që kanë qenë deri me vitet kalume. Kështu që investimet në bujqësi, unë bëj thirrje edhe nga këto që inkurajoj të gjithë bujqësit fermerët të cilët mendojnë të ushtrojnë biznes në fushën e bujqësisë, se Ministria e Bujqësisë do të jep grante subvencione, do të rrisë subvencionet, si edhe do të bëj lehtësira për implementimin e atyre projekteve të cilat do të mirën apo do të aplikojnë për përfitimin e granteve. Grantet dhe subvencionet, nëse flasim për ato që kanë qenë të kaluara, për fermerët dhe tashmë me këto që planifikohen, janë të mjaftueshme për fermerët kosovar? Shiqon nga statistikat në teren ne mund të themi që kemi nuk janë të mjaftuara në bazë të kërkesave që kemi. Mirë, po problemi është që tek qytetarë që nuk kanë arrit të gjatë bërjes së plan biznesit edhe plotësimit të formularëve nuk i kanë plotësuar kriteret të cilat janë përcaktuar nga Ministria e Bujqësisë. Të shumica kritereve ka pas edhe vërejtje nga ona vetë të aplikuesve, po edhe nga analistat dhe ekspertat e fushës së bujqësisë. Andaj tani më ne veç kemi ngrit ekipe punuese kodër të Ministrisë së Bujqësisë, ku në ato ekipe, si për subvencione, si për grante, marrin pjesë edhe përfaqësues të fermerëve të shoqatave të ndryshme. Kështu që në bazë të kësaj mund të themi që do të evitohen ato parregullësitë, ato kriteret të cilat ndoshta kanë qenë apo i kanë penalizuar më shumë aplikuesit për grante dhe subvencione. Ne mendojmë që në të ardhmen do të arrisim buxhetin për grante dhe subvencione, edhe pse e thash që nuk mjafton në bazë të kërkesave në teren, nuk mjafton. Mirë, po shpesh herë kemi edhe probleme edhe të përfituesit e granteve, të cilët gjatë implementimit të projektit hasin në vështirësi të shumta, ku pastaj sigurisht edhe plani dinamik i përcaktuar me kontratë nuk respektohet nga përfituesit apo nga fermerët. Kjo pak i ka penalizuar dhe një keqardhje nga ata të cilët nuk kanë mund me kry projektin e vetë në bazë të planit dinamik dhe në bazë të kontratës. Mirë, po besoj që në të ardhmen aty ku ka pas probleme, ne do t'i lehtësojmë prapë përmes kritereve që do të vendosen, se çdo vit sigurisht nga ato probleme që paraqiten në teren, çdo vit formohen ekipet për përcaktimin e kritereve, sigurisht do të mirën për bazë ato vështirësitë të cilat i kanë pasur dhe për aplikues të arshëm sigurisht që do të jetë pak më lehtë rreth implementimit të atyre projekteve. Zotër Krasniqi, e dim që bujqësia është tetë favorizuese, nëse mund të themi, për Kosovën, kemi një tokë pjellore, madje qoftë në zgjedhjet që ishin parlamentare, qoftë në këto të fundit lokale, bujqësia ka qenë si njëra ndër shtyllat kryesore të çdo partie politike për të pasur sa më shumë punë për bujqet dhe fermerët, nëse mund të themi, në Kosovë. Cili është plani konkret i nismës, qoftë në nivel qendror, qoftë në ato komuna që bashkëqeverisë me partitë të tjera për bujqësinë? Po, ju e thatë që fokusi i çdo subjekti politik sigurisht gjatë garës në përzgjedhje ka qenë një ndër to edhe Ministria e Bujqësisë. Unë mund të them për programin e nismës, program i cili ka një program social-demokrat që nuk e ka asnjë parti. Sigurisht gjatë bërjes, gjatë kontaktit me njerëz, ne ju kemi ofruar programin tonë edhe për fushën e bujqësisë, ku ne planifikojmë që ato një papunësi e madhe që mbretëron në shtetin tonë, në Kosovë, sigurisht një prej fushave që më së shumti mund të
ndihmoj në papunësinë është investimet përmes granta dhe subvencione në fushën e bujqësisë. Andaj, ne kemi ofru platformën tonë në fushën e bujqësisë edhe ka hasë mirë kuptim tek qytetarët edhe është prit shumë mirë kjo platformë. Ne tani më veç jemi në Ministrinë e Bujqësisë, edhe pse në nivelin e zëvendës ministrit, mirë po ato programet, ato politikat tona për fushën e bujqësisë sigurisht që do të mundohemi të implikojmë në zbatueshmërinë në programin e Ministrisë së Bujqësisë. Zotër Krasniqi, dalim pak nga bujqësia, të flasim për një qeverisje të përbashkët, ju e një pjesë nisma për Kosovën, një qeverisje që tashmë nëse mund të themi janë lider të partive të ndryshme duke bashkëqeverisur së bashku. Si po ecën deri në këtë kohë që po flasim? Qoftë koordinimi mes ministrive, mes zëvendës ministrave? Po mund të them që deri me tani është një bashkëqeverisje shumë e mirë, ka një bashkëpunim shumë mirë, është treguar dhe ne kemi qenë edhe në për takimet të ndryshme, po edhe në takimin që kishim me qeverinë shqiptare atje. Sigurisht kemi pas mundësi të debatojmë edhe të bisedojmë për shumë çështje të ndryshme ministrat mes vete. Unë them që sidomos ne që përfaqësojmë në qeverinë e Kosovës, ministrat dhe zëvendës ministrat e nismes, ne kemi takime të rregullta edhe kemi javore, edhe sigurisht që kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë, edhe Ministria prej Ministrisë sigurisht që kërkon bashkëpunim, fati e ka deshta dhe ju e shihni rezultatet ende pa e bën 3 muaj, shihni mirë rezultatet edhe ku janë ministrat e nismes, sigurisht edhe ku është puna tyre. Mund të mburremi edhe si qeveri e Kosovës, por edhe me ministrat e nismes për vendimet të cilat deri me tani kanë marrë. Jo është vendimi të Ministria e Tregtisë për Mielin, është të Ministria e Arsimit, janë një mëri vendimesh të Ministria e Mirëqenies dhe Punës Sociale që drejt për drejt e atakojnë qytetarin e Kosovës, e atakojnë biznesin e Kosovës. Andaj, unë mendoj që nëse vazhdohet me këtë avaz të bashkëpunimit të mirë mes të ministrive, sigurisht që kjo qeveri do të jetë ndoshta edhe jam shumë i sigurt që do të jetë qeveria më e mirë që ka pas Kosova deri më tani. Po brenda Ministrisë së Bujqësisë, dim që është një ministër, që është i listës serbe, me Rikallon, si ecën bashkëpunimi në tërësi? Po, është e vërtet që kemi ministër, do thotë zotin Rikallo. Unë mund të them deri me tani kemi një bashkëpunim të mirë, është i hapur, është transparent, nuk është bllokues i proceseve. Kemi një bashkëpunim të mirë, besoj që ky bashkëpunim do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Edhe sigurisht ju nga pozicioni që ka si minister, sigurisht që e ka vrejt, edhe çdo minister do ta vrejt pa marrë parasysh përkatësinë e tij, do të jetë bashkëpunues edhe do të ketë kompetenca dhe detyra të ketë secili zëvendës minister i Kosovës. Të flasim në fund të bisedës për zhvillimet brenda nismës, besoj një lajm i mirë për nismën, për të gjithë ata që kanë besuar në drejtësinë për Limaj dhe për familjen ka qenë vendimi i gjykatës për rastin MTPT. Jo si bashkëpartiak i Limajt, po ashtu bashkë qeni edhe në qeverisje së bashkus, që keni si lider të partisë, si e pritët këtë vendim? Po, është e vërtet që ne kemi prit jashtëzakonisht mirë. Kemi pas jashtëzakonisht emocione në momentet e vendimarrjes aktgjykimit të fundit, edhe pse asnjëherë për asnjë çast nuk kemi dyshuar në drejtsinë edhe pafajësinë e zotit Limaj. Atë ka thonë edhe vetë me qindra herë, jo vetëm në rastin e Ministrisë së Tregtisë, por edhe në rastin Kleçka, edhe në Hag ka vazhdimisht ta thotë, edhe unë mund të them me përgjegjësinë më të plotë që fat për Kosovën që ka një njerit të tillë me vlera, me background që e ka lakmi çdo politikan, jo vetëm vendor, po edhe ndërkombëtar. Ne kemi besu çdo herë, kemi besu që zoti Limaj do të shpallet i pafajshëm. Jo dini mirë që momentin kur ka ndodhur kjo, pa një vendim për bastisje, mediat kanë shku para policisë. E dini mirë
mediat kalume çfarë populariteti kanë dhënë arrestimit dhe aktakuzës së zotit Limaj për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Unë pak njëm i prekun me publikimet dhe me lajmet, me opinionin që mediat i kanë dhënë vendimit për pafajësinë e zotit Limaj në këtë rast për rastin Ministrisë Infrastrukturës. Vetëm dita marrjes së vendimit dhe të nesërmen tashmë mediat kanë po shoh, nuk mirët askush me se çka do të ndodh. Tash është i pafajshëm, kush do të mirët, kush do të jep llogari për 8 vite. 8 vite zoti Limaj është përsekutu, 8 vite familja e zotit Limaj është prej forma më të ndryshme, është shantazhu. Sot 3 anëtarë të familjes më dashur të vet nuk i ka, ndoshta që një prej shkaqeve që ka qenë përsekutimi i tillë prej mediave, prej opinionit publik ka ndodhur ndoshta edhe me ardhur deri te rasti. Unë them që rasti Limaj është një vendim i vonuar, është një drejton që drejta vonon, por dhe uroj që rasti Limaj të jetë fundit në Kosovë nga përndjekjet e njerëzve më punëtor, njerëzve me backgroundin më të madh që kanë të mirën gjykatat, të kryjnë punën e vet aty ku ka shkelje. Sot në Kosovë mund të mirën mjaft shkelje, kemi lant me cindra mira kemi nëpër gjykatat tona që nuk mirët askush. 8 vite pezull e kanë marrë një lant, 8 vite nankth. Ne di mirë që zoti Limaj është përsekutuar nga regjimi serb edhe në të kalumen. Do të thotë nga regjimi serb ka pasur burgosën familjar, babën, vllaun. Vazhdon përsekutimi i tij mas luftës. Kjo ka qenë për neve e papranueshme, edhe do të jetë e papranueshme jo vetëm për zotin Limaj, për çdo rast tjetër. Andaj unë i përgëzoj edhe ju uroj të gjithë ata mbështetës të zotit Limaj, të cilët për asnjë moment nuk kanë ndryshuar në drejtsinë, në pafajësinë e zotit Limaj dhe në pastërtinë e tij. Zotë Krasniqi, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e Fakt Plus. Ju falenderit e juve për ftesën. Falenderit shumë.